Dërsa është dhe bashkuara e kaluan shifrën e 11 milion rastave me COVID-19, presidenti zgjedhur Joe Biden kritikoj presidentin Trump, i cili refuzon të pranoj humbje në zgjedhje, duke i mohuar ati një tranzicion të qetë që do të përfshin të shkëmbimin e informacionit në lidhje me pandemin we just don't have available to us. Ka shumë informacione që na mungojnë, të cilat nëse nuk vjen në dispozicion së shpejti do të na lënë pas me javë ose muaj të tërë, për që në gjendje të bashkërendojmë përpjekjet me dy kompanitë e Barnave që arritën të prodhojnë vaksinën që është 95% e efektshme effectiveness efficiency in the vaccines which is Gjatë një takimi virtual të Mërkurën, Zoti Biden dëgjoi dëshmi nga punonjësit e shëndetësisë në vijën e parë të betejës kundër pandemisë. No, I Just... got me emotional. Në fillim të kësaj jave, zoti Biden paralajmëroi se mund të vdesin më shumë amerikan nga virusi nëse tranzicioni vonohet më tej. Ndërkohë administrata e presidentit Trump është duke trumpetuar sukses, pasi kompanitë farmaceutike amerikane Moderna dhe Pfizer raportuan rezultate paraprake që tregojnë se vaksinat e tyre janë mbi 90% efektshme. By the end of December, deri në fund të dhjetorit presim që të kemi rreth 40 milion doza në dispozicion për shpërndarje të këtyre dy vaksinave në pritje të autorizimit të administratës së Barnave. Janë të mjaftueshme për të vaksinuar rreth 20 milion amerikanë që janë më të rrezikuar nga virusi. Pavarësisht lajmeve inkurajuese për vaksinën, zoti Biden përballet me një betejë të ashpër kur të marrë detyrën në janar. Mendoj se administrata e ardhshme do të përballet me shumë sfida në drejtim të bashkëpunimit të njerëzve me praktikat më të mira të shëndetit publik, ndërkohë që të gjithë janë përqendruar në lajmet interesante për një vaksinë të re. Në skenarin më të mirë do të duhen disa muaj para prodhimit, shpërndarjes dhe vaksinimit në masë të popullsisë. Mass of the Ekipi i fushatës elektorale të presidentit Trump vazhdon të grej sfida ligjore në disa shtete, duke përfshirë kërkesën e fundit për një rinumërim të pjeshëm në shtetin e Wisconsinit të cilin e fitoj Zoti Biden.